تودي سحائب فرحنا وسقي الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا تودي سحائب فرحنا وسقي الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا قولي لهم أني جنيت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فلنري متقن الله وتمضرشم واجد مشيراتي من محمد صلى الله عليه وسلم بشوكتة إذا جدت أتشي أباسين من تمير ديرين ديتنا جكيمت. Ajo që deshta sonë të më fol është tema mbi prioritetet e besimtarit. Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë edhe me besim dhe është një dhunti shumë e madhe Allahu subhanahu wa taala nimeti i besimit. Por se shumica e problemeve, që i kemi në jetë, dhe kur them këtu për jetë, nuk e kam qëllimin jetën e dunjas vetëm, por është edhe jeta vitale, jeta përfundimtare e jona, xhenet apo xhenem, ka të bëjë me çështjen e asaj se çka është e dorës parë, e dorës ditë dhe e tretë kështu me radhë. Dhe kur na nuk e rregullojmë këto probleme apo këto çështje, kur nuk e rregullojmë këtë çështje në prioriteteve në jetën tonë, atëherë domosdo dhe rezultati ka më kon i till tek Allahu subhanahu wa taala që kemi problem me fatkeqësi që në ndodhin në jetë, kemi problem me lumturinë në jetë shpeshherë, kemi problem me çështjet e besimit, kanë problem muslimanët me çështjet e dunjas, dhe problemet vetëm se do të shtohen në mënyrë kasete. Nuk do ndalen kurrë. Prej 2 ban 4, prej 4 ve 8, 16, 64 edhe kështu me radhë, në atë moment kur ne nuk e dim se çka është e dorës parë. Allahu subhanahu wa taala neve ka dhënë dhunti. Në ka udhëzu. Por, nëse besimtari një jetë nuk i kështon momenti kësaj çështjes që e shohim se që të gjithë dërgum të Allahut dhe në veçanti Muhamedi alayhi salatu wasalam, kur i ka eduku shokët e vet, me të vërtet i ka eduku në ata që ata të njohin shumë mirë një jetë qka është e dorës parë, qka është e dorës ditë dhe qka është e dorës tretë. Muhamedi sallallahu alayhi wasalam ka ndruar jetë, ka shku në ahiret, e ka zgjedhë Allahu subhanahu wa taala, mirë po, si të mbrapa si ka pas. Si të mbrapa si ka pas, sepse nëse shokët vetë, gjithë shokët vetë, nuk u ka mësuar çdo pjesë të sendeve, çdo njëri prej sahabëve, çdo pjesë të fesë, se ka njoft, janë plotësuar me njëri tjetrin, në përgjithësi shokëve të vetë, radiallahu anhum ajma'in, apo ummetit islam, ja ka mësuar mënyrën se si duhet të mendojnë. Prandaj, çdo problem apo çdo nazire, çdo çështje bashkohore që ka qenë në kohën e sahabëve, ka ditë me zgjedhje ata problemin. Nuk ka qenë problem për ata asnjëherë. Problem politik koftaj, problem udhëtësie, problem fetar, probleme të shumta që i kanë pas, kanë ditë me zgjedhje shumë lehtë, sepse kanë qenë në nivel të lartë civilizimit dhe veçanti e kanë marrë këtë diturinë e eulewijateve që quhet në gjuhën arabe, diturinë e prioriteteve, shkencën e prioriteteve nga i dërgumi jonë sallallahu alaihi wasallam. Kush lexon tekstet kuranore dhe në veçanti ato sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do të hasë një numër të madh të teksteve. Muhamedi alaihi salatu wasallam kur fol çdo herë e ndal një punë për një tetë. Apo nuk e rrit një punë hiç. Nuk e bën të madh një punë. Do të thënë dim se fjalët e tij sallallahu alaihi wasallam, veprat e tij, pëlqimet e tij janë sunnet. Janë vepër e tij alayhi salatu wasalam. Dhe janë burim argumentimi tek na.
shumë gabime që bëhen nga ana e muslimanëve. Shumë pjesë dërmuese gabime që bëhen, në veçantë ato shoqërore, janë gabime si, të cilat kanë të bëjnë me çështjen e prioriteteve të muslimanëve. Sepse nuk e dinë se çka është dorës parë, çka e dyta, çka e treta kështu më radh. Sikur që e dim se në një jetë duhet më kon moto jon, në jetë duhet të kon rizalloku i Allahut, kratësia e Allahut subhanahu wa taala. Por e shohim se muamele kur kije sjellje me muslimant, kur kije marrëdhënie ndërsjellje me muslimant, e sheh se ata njerëz nuk e kanë qëllimin final me kënaqësi Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtu normal që do të lindin probleme sa herë. Kur muslimant i kanë lënë këto sende vëllezërin, më thon, ju kanë ndodhur shumë dëme, shumë pasoja. Ndërto vëllezër, ka ndodhur që në umetin islam, muslimant të mirën me pjesë të fesë. Mos të mirën me sene globale të fesë, me regullat të fesë, por mirën me rokën me zveti, rokën me zveti muslimant, se për shumë, a du të më falë këto, apo du të më falë këto. Apo a du të më marrë të këbire, apo së du të më marrë të këbire. Që, kur flasë për këtë gjanë, du më thënë se, kjo meselë është e vogël në fe. E po në fejnë Allah, subhanët akën e sene shumë të më dojë. Për në sahve e islamë, rinje e islamë, për të në rejtëve për shemë, e të kënejt, në toka tona, po edhe në botën arabe. Në vazhdimësi se erë kanë shku duke umësue, duke mos pas parasysh këtë dituri, këtë shkencë. Që i dërgumi jo, sallallahu aleyhi sallam, e va kam su sahabve dhe djetartë islamë, në vazhdimësi e kanë pas parasyshtë, me dhe hebet ndryshme. Muslimanë, se si du të mu falë, apo mbledhja fjale se muslimanë, me qenë një, e kështu më rafë, ka qenë parimi muslimanë, ka qenë e dorës parë kjo, vazhdimësi, seherë. Mos përfurja disa meseleve, apo vonimi i të furur disa meseleve, e kështu më rafë, dhe ka qenë jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vëllazër, shohim Muhammedin alaihi salatu wasallam, kur ka ardhur rasti i Abdullah ibn Ubay ibn Selulit, munafikut më të madh në Medinë, i cili ka bë fitnë të mëdha, nuk ka qenë fitnë të tij, nuk ka qenë të vogla, janë qenë shumë të mëdha. Ai sallallahu alaihi wasallam sa i përket eliminimit të atij si person, i ka thënë sahabëve nare. I pari që i ka thënë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të eliminojnë, ata ka qenë djali i tij, Abdullah. Ka të një Rasullullah, o i dërgërë Allah, nëse është dikush për të avrahu babën të, o me vrasë. Nëse me vrahu dikush qëtër, ndoshta kam në zemër diqka i natë në ati. Ma mirë unë e vrasë, vetë, bakore e këta, radhjallahu anë. Por se Muhammedi sallallahu sallam ati dhe Khalidi dhe tjerëve i ka thonë, la jetë haddethu në nësë enë Muhammeden një këta dhe këtu lë ashabë, mos flasin njerëzit se Muhammedi i vrasë që këtë vetë. Të është një jetë neve, vëzër. Kjo është njëjarit që ka duhet mungonë e Muhammed, a.s. Neve njëjarit, është të bashkë këtida, së në ndodhin njëtë. Por, të njëjshme me këta në ndodhin. Do është ta në të kohë, në aspektin politika, konë vrasja ti. Po të është ndo njëherë me afon dhe një fjallë dikujna për njerëzë. Mu rokë me dikam për njerëzë. Edhe kështë në rafë. Skine, vaj. Nëse vjen kjo qështi, dhe në atë pikse, muslimantë, më thonë, përqahën në zveti, muslimantë, e humin atë baraspeshën, dizenjën edhe kështu më rrath. La e të haddethu në nësë. Nga sa aji sallallahu aleyhi wasallam, dhe zërë më thonë, ka qenë si kur Allahu Gjellari ka përshumë kuran, harisun bil muminin, i kujtesë shumë për besimtarët. Apo në veçantë dhe për njerëzit tjertë. Kujtesë i tjertë konë shumë i madhë. Pra ne ka mendu dhe për tjertë. Sepse, sallallahu aleyhi wasallam e ka njofë dhe psikologjin edhe sociologjin, edhe pse nuk kanë qenë të formume si kur tash këto lantë. Po s'do më thonë se në fjallët e ti nuk ka psikologi, nuk ka sociologi dhe kështu më rafë. Nga se, zdo veprimi cili është tosh mrena dhomës, mrena gjamiës, mrena qytetit. Si komentot jashtë? A komentot njëtë si kur që është mrena dhomës, mrena pastaj në sokak, pastaj në rëthin, pastaj në fshat, pastaj në qytetit tjera. A është njëtë komentimi? Jo. Zdo her që lajmi për hapët, dhe një lajmë i cili, lajmë për shemë, nuk është i afër dhe i mirë për njerëzit, dhe një gjest i cili nuk është i mirë, ata e sallallahu alaihi wasallam ka mendu për ta. Pra në dhe më thonë, sëllin e parë që e pasojnë muslimant, nga mos marja parasysh e qështjes prioriteteve, se qka është i dorës parë dhe e dytë dhe tretë, e kështu me radhë në jetën e muslimanit, është humbja e baraspeshës me krahësim të meseleve, ku muslimanin vazhdimësi mirët me meselet të cilët janë
gjuzije, janë pjesë dhe dekë. Dhe nuk mirët ku njëherë me regula dhe me baza. Në matematikë, kur mësojnë njërëzë, mësojnë formula apo mësojnë numra vetëm? Mësojnë formula, mësojnë regula. Pas të ndryshimi i numrave, s'ka problem. Ndryshimi i detyrave, s'ka problem. Ndryshimi i meseleve, s'ka problem. Ma zgjidhja, më fund të manë është. Atash, në kohën e sotit është e barabartë, sikur me mësu numra. Sikur me mësu fëmijëve numra, mësoj e numrin 275, shko të shtëpia. Dhe ma e me mirë, thë. Rezultatit, s'ka. Nuk ka dobi kur gjopi asaj. Edhe musliman, në kohën e sotit, e kanë këtë problematikë, ku në vazhdimësi ata mundohen me mbush diçka, e cilë e mungon. Edhe vëllezër, këto njerëz në vazhdimësi kanë prish. Kur njeri mendon ka e prapa, kur njeri mendon prej pjesëve, prej degëve, edhe mundot përmes degës me argumentu për një esencë, kjo është problema. Përsa Allahu Gjellewala neve në kam su me regula, në kam su prej la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, në kam su kushtet e islamet, kushtet e imanit, ihsanit, që farasht, besimin Allah, përse për në sielës ne kam su Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe ato sielët e mbrënç me veçanti që është trimria, guzimia, drejtsia, edhe gjymert loku, fisnikria, e kështu më rath, besnikria, i kam su besimtari që të ketë maje, faktikisht, a kam su maje njerëzve, sallallahu aleyhi ve sellem. Për ndyshe, mi pas mësu musliman vazhdimësi për e me dek, si kur që janë përqa musliman në luftën e Khandekut, apo në luftën e Ahzabit, apo në luftën e Beni Kurajdhës, ku Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, menjerë pas luftës e Ahzabit, Handekut, i thotë muslimanve, asë njëri për muslimanve, mësta falë namazin i qinit, vetëm se fisi Beni Kurajdhës. Në të musliman përqanë, bëjë mendime. Sepse, disa e kuptojnë bukfarisht Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, se edhe nëse i zënja cia, ato ta falin namazin Beni Kurajdhës, ale arvekon, disa e kuptu se e ka qëllimi shpejt me shkue. Dhe e më përqanë muslimant. Disa e kanë falë rrugës i qindin, disa e kanë falë masjacije i qindin. A i ka qërtu Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem këta? Përgjigja është jo. Sepse Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është angazhu me diçka që është e dorës parë lëznit. është angazhu me probleme dhe kohës, duke është angazhu me një problem jashtë a kohës. Dhe kjo problem është mushterak, është zbashku, i muslimanve dhe jo besimtarve, mirë për neve për jo besimtarve, s'pëna interesan, në po flasim për pesën e besimtarve. Kur ka hinë sultan Mehmedi, Al-Fatih, në Istanbul, i ka gjithë atë duke përëmizu për krishtartë, apo klerek të krishtarve, i ka gjithë duke përëmizu për ata se melau që të janë mashkuja apo femër, apo? Apo shumë prej muslimanve në kohën e tatarve, kur ka ardhë Hulaku, me ushtrinë e vetë të madhe, 1000 gjysë, në Damask. Qëfar kanë bëha në kohën e luftës, kur du të mi marrë shpatat dhe mi mbrojtë muslimant? Kanë hinë në gjamin Emevite, edhe i kanë marrë Sahih al-Bukhari me lezuhet. A është këtë dërës parë, e cërës dërë kjo? Kënë do të kjo? Kër muslimani fillon më marrë me degë, vëzni, kër bëhatë tharë-tharë, kër mundohet me precizu qëta gjaj cilë është e imt, atë më dojët i ka regullu të më dojët. Më dojët e në këtë regullu me super janë, e vetëm kanë vetë punët e pjesërishme. Degët e fesë, vëzni dhe më thonë, këtu do me të regu dikush prej njëtë, sa është i menqur, sa din, e kështu më radhës, do me të regu vetëm. Këtu s'ka të boja as pak me realitetin. Në kur umeti islam e ka bërë qëta vëzër, më thonë, edhe janë marë me kësillit problemesh, edhe me kësillit dukurish, se vërjene s'pak. Nëse njëmi prej trive, përshme, nuk farë vëzni dhe më në peskër namaz. A na i flasim për namazin në autos, ashtë të nëmë kjo. A ndodhë kjo të nëmë, ndodhë. Na i flasim për të mesele shumë më të larta. A i nuk e njef Allahum, subhanahu wa ta'ala. Na i flasim për bidatin ati. A i nuk e njef shahadetin. A i flasin për bidatin, mas bim bidat, a i shahadetin nuk e njëth. A ndodhin të nëmet në islam, nëmeti islam, apo njërës që përgatësohen të këmohamedi sallallahu aleyhi wa sallam, kanë bëtë defekt të madhë, kur ata e kanë haru këtë sunnet të madhë të Muhammedit aleyhi sallallahu sallam, a i sallallahu aleyhi sallam ka pas princip tjetës, ka pas princip tjetës. Kjo ka të bëjë me silin ton, ka të bëjë me akidin, ka të bëjë me fekhun, dhe me zdo kaptin, me zdo lemi të fesë. Ka të bëjmë me edukimin që e bënë fëmijës tanë. Ka të bëjmë me mënyrën e të mendumit tanë. Qëka është më me rëndësi? Këse shpesh herë neve sendet e jetës në vinë ngusht, në të kreqë. Me cilën du të mirësh, me këta pa atë. Shpesh herë neve në vinë sendet ngusht. Me cilën në gjakëm këmë marë, koftë a i talebe që mësën, apo në zanë student që mësën në për fakultetet. Kështu më rafë,
duhet me ditë njëtë qëka të banë, dhe qëka është ajo qështje që kërkohet për e ati në atë moment, asa Allahu Gjellera për i zdo njënit për e neve kërkon dhe qëka në momentin e duhur. Dhe duhet me vendosë pa tjetër. Prandaj në islam është leon istiharja, në mozë istiharës, apo këshirimi, e kështu më rath. Mi për kjo është për qështje që janë barabar dhe dikun, janë të afërta, nuk e diku me shkue, e kështu më rath, pas taj fali istiharja, e kështu më rath. Prandaj në momentin islam ka ndohë kësillit defektësh dhe janë marë njërëzit me pjesë, para se më marë me esencën me bazë. Janë marë njërëzit me pjesë të fesë, para se më marë me esencën dhe me bazë. Rastet e kanë shumë të ankohen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku njerëz kanë folur për diçka, ata nuk janë marrë me ata. E shohim ajetin Allahu xhallahu që ka thënë: "Lima taquluna ma la taf'alun?" Unë besim tar. Pse e thoni atë gjë që ju nuk e bëni? Sahabët janë marrë me disa prej sahabëve. Janë marrë për një polemik që nash vepra më e madhe të Allahut, më e mira. Po ta kishim ditë kishim bënë. Po ta kishim ditë kishim bënë. Nuk ka nevojë bane. Puno. Qëtë që e mendonë se është me e mira të ka Allahu Gjellera, punoje. Allahu Gjellera ka qërtu dhe në qërtu neve dërtitëm në gjukimit, lime të kullu në mëra të faalun, pse e thunë ju një gja, pse ju zdoher e qitë një fjalt, sloganet, emrat, rrëtët, fjalt, i thunë, para se më punu, punu në njërë. Punu edhe nëse ka bon, s'ka livi. Ama në i qesim fjalt për para. Në i qesim fjalt për para. Do të bëhat kjo, do të bëjmë këtë, do të bëjmë. E në veçan ti vlezër në kohën e Facebookit sot, në kohën e YouTube-s, në kohën e internetit. Ku shumë let prej shtëpisë tonë, domethënë, shkruan çka mos ti bësh i pari, s'ka problem ato. Në fjalë. Lima taqulun ma la taf'alun. O me ti stam, apo musliman mirë me pjesë të vogla shumë, të ne kemi lanë sinë domethënë, sa që çat shumë kemi harruar ato pjesë, domethënë, nuk e dim se ekzistojnë. Në Islam. Nuk e dim se ekzistojnë ato mësparë. Në Islam. Dhe në këtë mënyrë, domethënë, gabimi më i madh është që vëllezër domethënë, mësohen e fëmijët gjëratë të reja këta. Kur ta mësosh ti fëmijën këta, më marr me sinë të vogla, ai në esencë nuk ka më ditë të sinë të mëdhoja që janë tek Allahu subhanahu wa taala. Pasojë e dytë, vëllezër, prej mejanimit të shkencës së realiteteve, që është dorës parë, edhe e dytë dhe e tretë, është pasimi i qorrës. Kur njëri nuk din me mendu me kokën e vetë, qëka ban? Pason qorazi. Kur njëri nuk din me shpik diqka, qëka ban? E pason dika qorazi. Ndërsa nuk do të hinë në gjehenem mas shumë njerëzi se rezultati asaj se pason qorazi. Inna ata'na sadetana wa kubara'na fa adhalluna sëbila. Ne kemi ndjek parin ton, të mëdhejt ton, ata të cilët kanë mendu për neve. A ban besimtari me mendu të tërkush për ta? Zba. Nuk ban dikush me mendu për na. Por na do më mundu me kokën tonë, me mendjen tonë dhe me mendu. Mirë, po kur umeti islam nuk din se çka është e para, e dyta, e treta, kështu me radhë. Normal se dikush tjetër do të mendon për ta, pastaj do ta ndjek, ndoshta zonën e dikujt, bukurinë e dikujt. Do të ndjek çdo gjë tjetër, mirë, po që s'ka të bëjë me diturinë dhe me fenë. Mirë, po fshehen njerëzit pas fesë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ka thonë poeti Rab, yara al-jubana an al-jubna hazmun, mendon frigacaku se friga është vendosmëri, është guzim. Thotë, mirë po kjo ndodhë, o tilke khadijatu të tabi i sëkimi, kja është rezultat i natyres së prishtë njërës, vë Allah më rëjtë. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka tregu se foshnjët lindin në të shmëri, e bëvah, prind pastaj, e shëndrojnë njëhudije, krishtarë, është më rëjtë. Njërës të aprishin, apo prind të ti aprishin atyron, rëjë të i aprishin atyron, kur njerëzit nuk mendojnë me kokën e vetë. Shumë prej problemeve në umet kanë mundësi mu zgjedh. Shumë prej çështjeve kanë mundësi mu zgjedh. Mi po nuk zgjidhen vëllazërse, nuk mendohen se çka është para kësaj, çka është para kësaj, çka është para kësaj. Dhe Allahu xhelali ka edukuar musliman të parë, dhe na duhet të edukohemi në sosat e fjalëve të gjeneratave të para të muslimanëve, që të studiojnë senet tamam, sikur që i duhet. Prej pasojave vëllazërs, ku njerëzit i japin përparësi na files, para fazeve. Në hadith, këtësi ka ardhë nga Allahu Gjellewala, se mësë shumëti që ka mundësi mu afru robit e ka Allahu, është farzi. Nuk ka thonë, i dërgumi sallallahu e sallam na filja, është farzi. Wala jazalu rëgjulu bin në wafil, dhe vazhdo njeri duke afru Allahu me na file, hatta u hibbe, pas të deri sa ta dur, bënd e vlija jenë, miku jenë. Mi pa, i dërgumi Allahu, nga Allahu Gjellewala, nuk të regoj se, njerëz të afrohen më shumë ditë tek Allahu me nafile.
e po në kohën e sotit. Apo si pas logikës që thamë unë të Aristotelit. I kam vetë Aristotelit, se njërës mendojnë qështu. Si pas logikës së thjeshtë. Logikë cila nuk është logikë pejgamberike. Njerëzit mendojnë kështu. Ku ta japni sadaka, nëse japni në vendin ku njeriu është më fukara. Ku ta japni sadaka na file. Nëse jap tek njeriu i cili është më fukara për gjithëve, ka më mëzon më së miri tek Allah. Realiteti tek Allah xhelalu nuk është kështu. Sepse tek Allahu subhanahu wa taala vlerësohen njerëzit edhe sadakaja që i ipët si pas asaj se sa është e dobishme ajo. Kofta e rituri, kofta e sadaka, kofta e mirësi që e bën dikujna për një, apo shërbim që e bën dikujna për njës. Kjo është logika njës. Kjo është logika njës. Pandaj dhe, shumica për njërzve mendojnë e ka nën vetë dijen e vetë, se se të bësh ma shumë na file, atër i e maj afra Allah, ma afra Allah. A nuk i shihni njërzë dhe Ramazan, ka njërzë, farin të ravija. Farin në natën 27, një mi reqate, një që reqate, se disa reqate i bëri, të spihe, këta, ata, presjeneve, mi për namazën nuk e fare. Namazën të njëzë nuk e fare. Farzën e Allah nuk e qeve, nuk e din qka është farz, i Allah, nuk din me da se qka është nafile dhe qka është farz. Sepse, dhe më thonë, e kanë humbë mësimin e sinë e mërë. Normal se këtu nëse dëshirojmë me gjithë sebepin ku është, kjo këthetë a gjallatë, normal. Të një pjesë a gjallatë. Nga se kështu mësohen njerëzit, kështu urdhërohen njerëzit, kështu ju konvenon njerëzve, kështu të ke fundit iblisit i konvenon dhe shejtanove që ju urdhërojnë këto njerëzit me folë, kështu ju përgjën. Shofim njerëzit për shumë, e mësojnë fekun, mësojnë njerëzit qka e prish abdesin, apo, dhe në mënirë detale, pyt, hoxha e prish kjo, se prish kjo, gjak e prish, qelbi se prish, kjo e prish, mi po asë njerë nuk dëzën njerëzit qka e prish fejn, qka e prish fejn, pak mund është me gjenë njerëzit, qka e qëtë njerën prefes. Cilat fjale që isin prefes, cilat mendime nëse i shpreje që isin prefes, cilat vepra që isin njërën prefes, kjo është bëhë më bëhë kësaj. Cilat më valënësi? A me njoftë njëzët qka qëtë pifes, a qka e prish abdesin? Apo pysin edhe sene tjera qka e prish sjeldjen edhe kështu me rafë prej seneve që do të më pyjtë. Prandaj, kur njëri ju nuk e ka këtë dituri, të cilën diturin e kam su pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, me fjalët e veta, me gjestet e veta, me pëlqimet e veta, alaihi salatu wasalam, atër ndodhë kjo që njerëzit në ditën e gjykimit të dorim në afile. Mi pa Allahu subhanahu wa ta'ala ka kërru farzë për njerëzve. Andën hadith ka arë nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ma amartukum bihi, atë që une i urdhëra juve, fa të minhu me stataatum, zbatoni, sa këni mundësi. O i dhanajit të konfen të hun, danoni, pa tjetër, këtë e në urdhët Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma ta kumur rasullu fa hudu, atë që urdhëram pe jameri sallallahu alaihi wasallam, zbatoni. O ma në hakum anhu fëntehu, atë që ndalën juve, ndalëhuni. Njerëz dhe mirin me mekro, pisin a është mekro kjo punë. Mi për nuk pisin për haramet. Qka është ajo? E cila ma me rëndësit e këllohu subhanahu wa ta'ala. Atër në kur mungon interesi, si kur që i folëm dërsin e javës kalume, për atëse pak mungon interesimi i njerëz dhe përfejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, atër në dohë dhe kjo, edhe në realitet këto njerëz nuk e dinë se qka është realitet. Po ashtu, kur njerëzit të alojnë, të ilojnë këtë shkencën e prioritetit, e punëve qëka është dorës para, dytë e tretë, kështë më rafë, atëherë do të kapën për sebepe. Allahu subhanahu taala jetën tonë ka bërë me sebepe. Dhe në vazhdimësi do të folin për sebepe. Do të folin në vazhdimësi për sebepe. Dhe angazhimi i njerëzve me sebepe, hasim njerëzit prej muslimanëve thënë, a e falë pesko namazë Allah? O musliman, do të falaj si, së ne fali. Jam i angazhuar me punë, jam me këta, jam me këta, si mos punoj, s'ka mundësi me çuntë shtëpia, kështu më radh. Për fjalë. Si rezultati i asaj se nuk e din se çka është farz në realitet. Apo i pyet musliman të thënë, sikur që edhe është e njohur fjala domethën, se edhe puna është farz. I ka çu shejtani çat shlarg ato njerëz të thënë, po edhe puna është farz. Po edhe nëse puna është farz, edhe namazi është farz, të dhjetë janë farz, pse më lën njëon? Farz dhe farz. Pse më lën njëon nëse çen ka njëna farz dhe tjetra? Dhe kështu më radhë krasaj. Angazhohen njerëz me sebebe. Pra, sebeb i ushimit dhe gojes dhe bukës, ka na puna. E namazë nuk bje bukë, mi po namazët bje bereqet. Përndaj, shufi njerëz hajnë, mi po nuk ngijen. Shufi njerëz ndërtojnë, po nuk jenë të knasht. Shufi se martohen, ama nuk jenë të knasht për martesis. Shufi se bëjnë fmi, ama nuk jenë rahat për fmive. Nuk kanë lëmë të ri njerëzit, se nuk kanë namazë. Sepse atë pjesën tjetër që na e kemi dhe na mbanë gjallë neve,
Prandaj që na kish me qenë tokë, na kish me qenë dhe, na kish me qenë loç, na kish me qenë kur gjo heq, Allahu që na i kalon shpirtin, njërët se kanët. Nuk kujdesin as pak për atë pjesë. Pas të me në keqë e vëllëzët që pasoj njërëzët nga mas pasja kësoj shkence, është pasimi i njërëzëve, qërasi. Është njohja e dëvërtetës përmes njërëzëve. Kështë një regullë e artë që kanë thonë djetarë tonë të parë. Kanë thonë nuk banë me njoftë dëvërtetën përmes njërëzëve. Por e vërtetë i banë të njofshëm njërëzit. Që dhe me thonë kjo? Nuk banë ti, me thonë, e vërtetë anë është të këfila njëriu, të këfila djetarit. Dhe po, tha dikush qëtër, në një mendim tjetër, jashtë të këti djetari, atër kjo nuk është e vërtetë. Po u tha kjo, dhe zinjërët. Në kohën e selefit e kohën e kundërta. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kundërta. Në kohën e sahabëve e kundërta. Po kjo vlen në hakun e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ama tjerëve jo. Pre njerëzve. Nga se gjithë e vërteta dhe gjithë detyria nuk ka të filan njëri. Por atë shumë njerëzit dashurohen. Kjo dukuri, në më dhonë, e cila është smundi psiqikë të njerëzit, thënë haku është të filan për njerëzve. Të djetarët e se lefi, djetarët e parë, e kanë thonë këtë fjarë, kur kanë po më shqipë, të njerëzë se kanë thonë, ha, ku është e filan imamit dhe nuk ka mundësi me ndarë për e filan imamit. Vetëm a e din dhe është me i dishmi dhe unë e kumë po të lezuat 10 saat, në ditë e filan libre me ka, këta e ka, ta e ka lezu, e kështë me ratë për fjallë. E së tjertë nuk i kanë këto? Tjertë nuk i kanë lezu 10 saat, nuk kanë lezu 12 saat, tjertë nuk kanë shfletu libra, e tjertë kanë shfletu libra dhe tjertë kanë lezu edhe kështë me ratë. Nuk ba me vendu këta kur njëherë. Ande, djetarët i sen ka thonë, fek i dushe i leju ti, a i cili nuk e ka njëse, nuk ka mundësi me ta dhonë, por kjo është këshilë për zda vla musliman i cili e ka këtë dukurin ku kënë e vetë, të rërgonë, kjo së mundi. Andaj, nëse njërëzit nuk e dinë se qka është edorës parë, pa tjetër atër ma e letë, normal shpirti, apo nefësi njërët, epshi njërët, shkën ka ma e letë. Ma e letë qka është, pasoj e që urozit i kanë, edhe ndëgjojmë, si ku që kemi ndëgju fjalë, për njërëzve të ullëzumë të nxanrit. Thojnë, për shemë allë, nëse edhe filan në hoxëm qënë në gjëhenë e muë, në gjëhenë e më kam e shku. La ilaha illallah. Pse ndodhë kjo? Pse ndodhë kjo? Qatë shumë e pasu, që urozit i kanë për njërëzve më thonë, filan në hoxëm, më në qënë gjëhenë e më shku në gjëhenë e muë. Pse? Sepse, këta njërëzve nuk e din që kanë që durës para dy. Fakt, nuk din me kokën e vetë, kokën që e kanë për me hangër bukë, por me që më mashtru dikush në duqan mi vjedh, edhe kështu më radhë mi prej punë personale që i kanë, dhe për ma shumë të jashtë të shpijes vetë, këto nuk din me menua. Po pëse më kom kështu? A thu valë, për një me këto nuk din me menua ma shumë? Këto në fakt din me menua shumë mirë bile, por me kanë që i kanë do një interes dinari dhe dunjoje dhe dirhemi e kështu më radhë. Por nëse nuk ka diçka këtil, din me menua hoqë për ta. Andaj sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Stefti kalbeka walau aftaka al-muftun bitazmran tana se diapin fetfa fetfajit edhe nëse mendon dikush në kokën tonë bitazmran tana zemra jote e di më mirë se a është tamam ajo që e flet ai apo jo a e ka çelua jo a ka kuptuar tamam si duhet apo jo por kjo është vlerësi pasojë asaj se njerëzit nuk e dinë se çka është dorës para ditë tre në fakt do të bëna monotom këta e dorës para ditë tre ama realitet kjo është vlerësi kjo është realiteti apo dregza apo vara jon që duhet me vënë dorën. Ta shohim se sa dhem, këtu dhem, apo dhem, po mirë, atëherë du të me qëku, në mjek, me shëru ata. Por problemet tona më të mëdhoja vinë, dhe këtu asë njëri prej neve ndërës që është mësmendoj se nuk foli për ata, për vetën flasë dhe për juve flasë. Këtu mësmendoj në sajrë se kjo është një problem shumë i madhë i derseve, ku na gjdo herë dalin prej derse dhe mendoj në për dika tjetër. Këtu jemi gjithë na, prej mua dhe dhe juve dhe i gjithë umeti islam e ka këtë problem, edhe nuk ka mundësi me dalë jashtë. Pse vëllazë po thamë? Në ditën e gjykimit, apo në ditën e vdekjes. Ju pisi uaj. Në ditën e vdekjes, kur vdes dikush për njerëz, Allah në e dhash vdekjen e mirë, si musliman. Kur vdes dikush për njerëz, a ka dikush për njerëz që ditën e vdekjes nuk o pishman? Gjithë e më pishman. Dikush ma pak, dikush ma shumë. Pse e më pishman? Pse e në pëndu? Jo në pëndu se këndi që kam që të rëspore ditën e 34 të 5. Që kjo është? Së këndi të me vërsu mirë. Ato që i këndi të prej parë musliman, dhe tjerë që në kone sotit ka, ato dinë shumë mire, kanë gjithë vetën ku është e vërteta dhe talenti i vetë ku përpushtët me ndihman e rotës e islamit, ata e qënë për para rotën e islamit. O na? E na? Qabë e na? Na vetëm dinë mu pëndua, na vetëm dinë ku të shkojnë fitnja me thonë, shkoj fitnja.
Ato njerëz të menjëherë që dinë me radhi prioritetet, ato para se marrë fitnë, thonë, ato arë fitnë, o njerëz. Njerëz kuptojnë që ka të forë, gifat vitnë. Ku a vitnë? Ku a shfitnë? Ska vitnë, mira puna. Nësa tjertë, njerëz e shumica, që nuk dinë mira dhitë sendër, thonë, kur qkoj e fitnë, thonë, qkoj e fitnë, keni fitnë, keni shka su pari. U bu ma beti di shka. Asë nuk e dinë se fitnë kanë diku të aja, po të fmita ati, po të shëshëria ati, dhe kanë diku kes bile. Ska njohuri dhe ska domthon prezenc në to sende që ndodhin. Pastaj khalt shedid baina ma huwa thabit wa baina ma huwa mutaghayyir. Ndodh që ai njeriu që nuk e din se çka është dora e parë, e dytë, e tretë me radhë. Ai person nuk din se çka është princip dhe çka është një send që ka mundësi më ndru. Na njëjtë kemi dy senda, po. Kemi principet që s'ka mundësi me ndru kur njerë, dhe se ndet ndryshushme, që lejot me ndruhe, si pas kohës e vendit, kështë më rrath. A njëri cili nuk e din se qka është dorës parë e dytë, dhe nuk je pranci kësaj, a i nuk e din më njëtën e vetë se qka është princip, që nuk gudhën me prek, nuk gudhën me mendu besimtari për ata, dhe qka është diçka që mund të ndruhe. Pra në vëzër, shofin për fatkeq prej hoxalarve, po flas pitena, të poshtë, dhe më dhonë, njerëzit, ku t'i vje nevoje e vetë, ku t'i vje zori ati, ku t'i vjen problemet ati, ai mendon vetëm se si me sos problemet. Nuk mendon më kur njëherë me ata se a lejot kjo në fe apo s'lejot. Apo a ka ndonjë solucion tjetër, a ka ndonjë zgjidhje tjetër, apo a ka ndonjë rrugë pak më gjatë, e kështu me radhë. Por e shikon vazhdimësi më të lehtë. Dhe nuk e din se çka, a është princip më sporë kjo, a duhet më ndru kjo apo jo. Andaj shohim se umeti islam ka kaluar prej asaj e cila është besosh me zemër, ta thuash me gjuhë, ta veprosh me gjymtyrë kështu me radhë. Umeti islami ka humbë disë, ka pësu disë fatë në përgjësi, po foli. Shqiptimi me gjumë, veprimi me gjumë tjerë. Zderë argumentor më ata, po zemrë në kam mirë, po zemrë është mirë, po me zemrë si më sta bëjsh mirë, po zemrë, e kështu më rafë. Nuk jeshtë disë fatë nësë. Gjumë, shkoj, hobi, gjumë tjerë, shkojnë, humbën. Met vetëm puna e zemrës, a na me zemrë dhe besimtarët njëjtina, se zemrë kanë ata. Zemrë, nuk shihet me zemrë, kur gjëjtë. Zdo njëni ka mundësi me pretendu se qka është zemrë, në zemrë. Dhe kjo ndodhë, në fakt. Në momentin islam, pra nuk e dinë se qka është princip. Dhe sa shofim se gjeratët e para të muslimanëve, ato e këndi se qka është princip. Dhe nuk e në shkera të principe, ku njëherë. E ki rast. Muhammed ibn Mesleme, e ndëgjën për Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për të kush ngëritet për të eliminue Ka'b ibn Ashrefin, i cili ka thurë poezi për gratë muslimanë. Po të përne e Rasullullah. Edhe pastaj i thotë Rasullullah, na nuk kemi mundësi me mritaj, vetëm se për mes muhabetit, për mes diçkajt, që ndoshta duhet me folë edhe për ty, kesh diçka. Po ta ban? Ban. Dhe kjo princip, vëllazër. Muhammed ibn Mesleme, kush e mësoj? Sa dit jetoj me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Jo, po ato prej ditës së parë, prej shahadit e kuptuan. Prej burrisë që kishin ato, dishin se kjo punë nuk ban. Esenca që nuk ban me folë, kesh për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Më pyet. A ban një Rasullullah? A ban? E pyetëm, Muhammedin a.s. Se kjo princip? Nuk ban me shkën kjo princip, qysh? Me folë kesh për dërgumin tanë? Sallallahu a.s. Allah ka dërgu ata. A të besojnë, a është pjesë e besimit tonë. A është pjesë e jonë. Ne e dojnë ama shumë se vetën tonë. E qysh tash? Kjo është princip. Dhe kështë më ratë, principet shumë të që i kënë pas sahabe dhe kënë ditë se këto është vija, nuk u dhënë me shkel. Amr ibn Khattab e shfrigu se ka shkendë një princip, në luftën Hudejbijës, kanë marrë hoxhëm për me shkuen në Mekë, për me kryi umrën e kështu me rafë, pas taj ka dole kondër ta, për nga merës e së më thënë, thërë një kurbanat, runi flokë, Amr ibn Khattab e të thënë, ja së doa, nuk jene në hakë, pa në hakë, ato janë në batil, pa në të kotë jetë, po pëse atër me mundalëna, pëse me odhënë më të ulltën, pëse në me lë shupej, tha për nga merës e së më, Omer, bane këta, fe inë Allah e mund gjizun uade, Allahu të realizën përëntimin e vetë, Allahu ka përëntumë ose të fitoj. Omer ibn Khattab se kuptoj këta. Dhe ca, Ummu Salame i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thare kurbanin, ruj flokët, edhe bani këta, edhe banën sahabët gjithë, thëtë Omer ibn Khattab me vite, pas ta i kumë bave pratë mira, vetëm ndoshtë Allahu është këdru me mua, se ka di që i princip është, apo është afru principit. Princip është. Abdullah ibn Unejsin,
E Ameri sasem e tërgonë për me bërë një atentat Kharit ibn Hudhelij, cilë e ka një tagut i matë që ka mledhë njerëz i kundra e Ameri sasem. I vjen namazin i qindijës. Këtu princip është namazin i qindijës me falë. Ska me namazin i qindijës me hikë muslimonit. Sot i hikë muslimonit për futbal, ju hikë për lajme, ju hikë. Për çka mas ju hikë? Në bazar del, për qef del. E kështu me radhë. Me nusën e vetë del, misafir shkon, marrë i vje. Në shkollë është, i vje marrë me falë i qindijës. Vjen namaz i qindijës, a falë namaz i qindijës me isharet, para se me hinë kampin e Khalid ibn Hudhelijut. Ose o princip. Andaj dhe më thonë, ata njerës të cilët nuk i njufin këto sene, kjo parem me i njuft, që kanë është dorës pare 2-3, ato i përzin të sene shpesherën e namazin, e falë namazin, e falë nafilin, e se falë farzin, edhe kështu më rath. Dhe nuk din se që kanë është princip dhe që ka duhet me qene vërtet në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, në fen tonë, Allahu Gjellera ka pas sendet të cilat janë principe, e ka pas sendet të cilat mund me ndryshua, s'ka problem. Ka shumë prej seneve që, si kur që nga argumentohen disa njerëz dhe po vetur, pse hipo, po këtar, teknologjia, kështu më rath, janë sene që koha i do dhe islami i do, nuk ka problem kur gjo këtu. Mundet me preparu njëriu, edhe nëse ka ndonjë meselë të fikut, interesohet njëri dhe e mësonat meselët. Ka mundësi me ndrut në disa meselë, ama ka meselë të fesë të cilat nuk dojnë dhe nuk pranojnë kur një ndryshime, andaj tjertë apo shejtani dëshiron për muslimanëve që muslimanët të ndryshojnë edhe principet. Kur ndryshojnë edhe principet tëna, smem me kur gjo fesë të fikut. Kur ndryshojnë edhe principet, apo ku themi çdo herë me zemër, me zemër, me zemër, me zemër, me zemër, e këto tjera të mështë i themi, atar mu nuk njifat islami dhe nuk prezentohet jashtë, për njëherë, nuk manifestohet islami, asë islami manifestohet me gjumë, islami manifestohet me vepër, e se i përket zemrës, edhe jo besimtar për me thonë, pa dhe na zemrë kemi vëllohet, pa dhe na e këna ditë, pa dhe na e këne dashtë, po s'këna mujtë, po këna pas ta dhe këta, për i sendeve të shumë të që i ka njerëzit, këtë në principe. Që nuk guzën me shkel, nuk ka shkel pejgamberi, nuk ka shkel Abu Bekr, nuk ka shkel asnjani, për i muslimanve, në principe kanë qëndru vazhdimësi. Në lusim Allahu subhanahu wa ta'ala të na bën prej njerëzve që na jep diturinë e prioriteteve, që sa më pak timi të pendojmë ditën e vdekjes kur Allahu na merr shpirtin. Allahu xhelala e lusim që të jemi kështu sikur që jemi mbledhë së bashku në jannatul firdaws al-a'la. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ahlihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.